Mirë, jemi e kthyer ndjekim së pari titujt kryesor deri në këto momente kur ora shënon 12:05 minuta në ekranin e Report Televizion. Vion të rritet bilanci i viktimave në Turqi dhe Siri, ku numri personave që kanë humbur jetën i ka kaluar 1000. Në një konferencë për mediat, presidenti turk Erdogan tha se vetëm në Turqi janë mbi 900 viktima dhe mbi 5000 të plagosur. Të tjera, pas lëkundje të forta tërmeti po regjistrohen në Turqi, 30 minuta më parë atje u regjistrua një tërmet 7.7 i shkallës Richter, ndërsa pas lëkundje janë të një pas njëshme. Një sismiolog parashikoi tërmetin e Turqisë 3 ditë më parë. Ekipet e kërkim shpëtimit po përpiqen me zvështirësive t'ju vinë njerëzve në ndim, por temperaturat e ulta nuk i favorizojnë. Raportohet se mes rënojash mund t'jen mira persona. Një ndër vendet që ka ofruar ndim për Turqin pas tragjedisë tërmetit është edhe Greqia, që ka nisur një grup zjarfiksish elitar për të ndimuar në kërkim shpëtim, ndërkohë edhe vendet e tjera nga gjithë bota kanë ofruar ndimin e tyre. Qeveria shqiptare përcolli ngushëllime për jetët e humbra në Turqi dhe bëri me dije se sot do dërgohen drejt Turqisë një ekip ndime për kërkim shpëtim. Ministrja Olta Gjatshka tha se deri më tani nuk rezulton se ka shqiptar të lënduar.